إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله falenderimet dhe lavdërimet I përkasin vetëm Allahu të madhëruar, atë e falenderojmë dhe vetëm prej tij falje dhe ndihmë kërkojmë. Kërkojmë mbrojtje për Allahut që të na ruaj nga të këqijat e vetes tonë dhe nga të këqijat e veprave tona. Kë udhëzon Allahu në rrugën e drejtë, nuk ka kush që ta humb, dhe kë e humb Allahu I madhëruar, nuk ka kush që ta udhëzojë përpose me lejen e tij. Dëshmojmë dhe deklarojmë se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut, ashtu siç dëshmojmë dhe deklarojmë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe I dërguar I Tij sallallahu alaihi wasallam. O vëllezërit e mi të dashur, o motrat e mia në Islam, padyshim se është përhapur sherri kudo. Janë përhapur gjërat që prishin këtë fe madhështore kudo. Prandaj dhe unë sot vendosa të flas për Islamin dhe çfarë e shkatron atë, çfarë e prish atë, çfarë e bën robin jo musliman, edhe pse ai mund të mendojë në vetvete që mund të jetë musliman. Së pari falenderojmë Allahun Azza wa Jalla I cili na e zgjodhi këtë fe madhështore të jetë feja jonë, fen islame. E falenderojmë Allahun që na zgjodhi neve të jemi ummeti më I mirë që kemi dalë për njerëzit, sepse ne besojmë Allahun, besojmë botën tjetër, besojmë të dërguarin sallallahu alaihi wasallam, besojmë në gjithçka që ka urdhëruar Allahu dhe I dërguari I Tij, si dhe ne jemi ummet që urdhërojmë për mirë dhe ndalojmë nga e keqja, jo si të tjerët të cilët urdhërojmë për keq dhe ndalojmë nga e mira. Ne jemi e kundërta, ne urdhërojmë për mirë dhe ndalojmë nga e keqja, nga e shëmtuara dhe nga gjunahet. O vëllezër, themi padyshim se Allahu I madhëruar na ka urdhëruar që të kapemi fort mas kësaj feje madhështore, mas kësaj feje kaq të qartë dhe kaq të bukur. Dhe Allahu I madhëruar na ka paralajmëruar që të heqim dorë nga kjo fe madhështore. Allahu I madhëruar thot: "Wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun." Allahu I madhëruar thot: çdo kush I cili heq dorë nga feja islame, pa bëhet jo musliman, largohet nga feja islame dhe vdes duke qenë I till, duke qenë kafir, duke qenë jo besimtar, padyshim këtyre njerëzve Allahu thot do t'u aprish veprat. Veprat e këtyre të mira do t'u shkatrohen si në këtë botë edhe në botën tjetër. Dhe në botën tjetër pastaj ata do të jenë prej banorëve të zjarrit të xhenemit, ku do të qëndrojnë përgjithmonë. Prandaj duhet kapemi fort mas kësaj feje në të cilën na urdhëroi Allahu të kapemi në të. O vëllezërit e mi, o motrat e mia të nderuar në Islam, kjo fe madhështore është aq e qartë dhe aq e bukur saqë nuk pranon të ndjekim rrugë tjera përpos kësaj. Kur të kapemi fort mas kësaj feje, nuk duhet bëjmë lëvizje, nuk duhet bëjmë ato dredhite dhelpës siç thot Omeri radhiyallahu anhu. Kur të kapeni mas feje, kur të përqendrohemi mas feje, mos bëni dredhite dhelpës, por kapuni fort dhe mos e lëshoni këtë fe. Kjo është feja e drejtë, kjo është rruga e drejtë. Allahu I madhëruar thot: "Wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'u as-subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun." Subhanallahu, sa madhështor është Allahu dhe sa libër madhështor ka zbritur. Një libër që tregon vërtetën, një libër që të tërheq vëmendjen dhe vërejtjen, një libër që të tregojnë rrugën e qartë. Allahu thot në këtë ajet: "Dhe kjo është rruga ime e qartë, Islami. Kjo është rruga ime e qartë. Prandaj ndiqeni atë", thot Allahu. Dhe mos ndiqni rrugët e tjera. Mos ndiqni rrugët e tjera në mënyrë që t'ju çojnë në rrugë të devijuar. Pra ndiqni rrugën e Islamit, se po ndiqet rrugët e tjera, ata do t'ju çojnë në rrugë të gabuar, në rrugë të këqija, në rrugë devijimi. Kështu ju këshillon Allahu. Allahu vazhdon: "Kështu këshillon Allahu, kështu ju porosit Allahu në mënyrë që të bëheni devotshëm." Kështu ju porosit Allahu juve, o vëllezër, dhe mua, dhe gjithë muslimanë në botë, ti përmbajemi kësaj feje dhe mos bëjmë dredhi dhelprash. Dhelpra bën dredhira, por ne jemi musliman dhe nuk duhet bëjmë dredhira. U kape mas fes, vazhdoi I till,
e fillon namazin, vazhdoj i tillë, mos e lër. Vazhdo të agjërosh, çdo vit agjëro. Vazhdo të japësh sedaka, vazhdo të jepësh zakatin, jepe pra vazhdimisht. Jepe kur ke mundësinë me e dhënë. Edhe jo të bësh dredhira, se këto dredhirat Allahu nuk i do. Allahu nuk i ka ligjësuar dhe nuk i do. Prandaj duhet kemi kujdes, o vëllezër, vallahi, wa billahi, wa tallahi, në çdo rrugë të devijimit qëndron një shejtan i mallkuar, i qofë njerëzve apo për gjindve, qëndron një shejtan i mallkuar ku thret njerëz në to. Në këtë rrugë devijimi ai i fton njerëzit. Disa herë duke i friksuar nga kjo fe madhështore. Pra i fut mendje diçka, një frikë, apo në zemrën e tij thot, po o bore musliman, po fillore të falesh, do të kesh sulmin e të gjithë njerëzve, do të sulmojnë gjithë njerëzit. Kështu e frikson shejtani i mallkuar dhe njerëzit, dhe prandaj ai tërhiqet. Ama ne nuk duhet të rriqemi kurrë, nuk duhet kemi frikë për të vërtetën. E disa herë i vjen shejtani i mallkuar dhe njerëzit e gjindosur dhe me vepra shejtani i vinë në mënyrë joshse në mashtruese, si duke i ofruar gjëra materiale të kësaj dynjaje. Thot hajdi ke feja ime e devijuar, pra e devijuar feja e tij përveç Islamit. Dhe thot hajdi ke feja ime se unë do t'jap gjëra materiale, unë do të ofroj këtë gjë dhe këtë gjë. Dhe kështu ai i mashtron njerëzit duke joshur dhe duke i tërhequr nga vetja e tij. Prandaj ne nuk duhet mashtrohemi nga këtë rrugë. Siç tha Allahu, kjo është rruga ime e drejtë. Mbaroj një rrugë është e drejtë. Jo po gjithë njerëz jemi, a gjithë një fe kemi. Jo, feja e vërtetë është Islami. Nuk mund thosh gjithë një fe, Islami është feja e vërtetë. Po, nëse thua që një fe kemi dhe ke për qëllim Islamin, po, kjo është feja e vërtetë. A nëse thu, s'ka problem. Feja janë, si thon disa, feja janë shqiptaria. Kanë gjëra gjëra të bukura tash sipas tyre. Feja janë shqiptaria. Ç'është shqiptaria? Shqiptaria është nacionalizëm, nuk është fe. Prandaj mos me i dëgju këto lloj njerëzish. Kto marrin rrugën e shejtanit o vëllezër. O vëllezërit e mi, shumë njerëz sot janë shtuar që pretendojnë se janë musliman, por në të vërtetë po të futesh thellësisht, ata nuk janë musliman. Shumë njerëz e pretendojnë Islamin sot, ama nuk janë të tillë. Pretendimi nga vërtetësia ka një dallim të madh. Të jesh pretendues dhe të jesh i vërtet në ato që thua ka dallim të madh. Shumë njerëz sot e lavdojnë Islamin, a do të thonë se janë musliman? Jo. Thonë për shembull Islami është fe e paqes, Islami është kështu. Po ata janë musliman, s'ka të shmuar shahadetin, nuk falen, kështu me radhë, pa nuk i pranojnë gjatë Islamit. Si ka mundësi të thotë ai që është musliman? Jo. Lavdrimi është për veten e vet. Ama Islami është për botën tjetër, që të fitoj botën tjetër. Prandaj duhet kemi kujdes o vëllezër, të mos bëjmë pretendime. Prej gjërave tash që shkatrojnë Islamin janë shumëta, por ne do përmendim disa të cilat janë përhapur në vendet tona pa mas dhe pa kufi. Gjë e parë që shkatron Islamin e njeriut është shirku, idhujtaria, ta adhurosh dikën tjetër në vend të Allahut, qoftë teqe, qoftë tyrbe, qoftë varr, apo çdo gjë tjetër përveç Allahut. Kjo lloj gjëje ta shkatron Islamin ton. Ti mund të shumë dëshmova shahadetin o vëlla, si ka mundsi? Jo, ti me shirkun e ke shkatruar. Për shembull, me pre kurban për një event të ashtu quajtur të mirë, apo për teqe, apo për një të vdekur. Kjo është shirk dhe kjo të zi prej feje. Çfarë tha Ibrahimi alayhis salam? Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Fa Ibrahimi alayhis salam, me të vërtet, namazi im, kurbani im, jeta ime dhe vdekja ime janë vetëm për Allahun xhelle xhelalu. Çfarë përmendi këtu Ibrahimi alayhis salam? Përmendi namazin, përmendi kurbanin. Prandaj nëse shet dikon që pret kurban për malet, apo për teqet, apo për tyrbet, apo për çdo tjetër përveç Allahut, atëherë dije se ky ka dalë prej feje dhe duhet me këshillu për më fut prapë në Islam, duke u largu kësaj rruge të devijuar. Gjëja e dytë o vëllezër që e nxjerr njeriu prej feje pa e kuptuar është tallja me fen islame, qoftë me shaka apo pa shaka. Thot ai unë jam musliman, unë falem, unë agjëroj, unë i bëj gjitha, ama kur vjen fjala për tallje, tallet. Për shembull, do të thek disa gjëra. Dikush tallet me mjekrën. Tallet me mjekrën dhe përdor fjalë fyese. Mjekra është suneti i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe ai i cili tallet me mjekrën, atëherë del prej feje. Wallahi se është suneti i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, madje është obligim. Dakor, nuk mundesh ta mbash. Gjen justifikimet e tua, por mos u tall. Tjetra, disa tallen me misvakun. Çfarë që ka ky misvaku? Por nëse tallet, ta dilet se del prej feje. Se misvaku është
Profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë, nëse nuk do t'ja vështirësoja umetit tim, do t'i urdhëroj që para çdo namazi t'i bëni dhëmbët me misvak, ta t'i pastroni dhëmbët me misvak. Ajo furça që është prej druri. Subhanallah. Apo të tallet për shembull me diçka për gjëra të fesë. Çfarë do të gjejë qoftë ajo? Apo me ndonjë hadith profetit sallallahu alajhi wasallam, kemi dëgju boll, i gjën disa hadithe, të cilat janë qarta si drita e diellit. Dhe tallet me to. A mos e ju i keni lodh musliman, falet 5 kohët. Agjeron, muslimani dhëtë vetës. Thot, ama se e keni lodhë këtë hadithin e përdoni. O vlasip, kemi lodhë këtë hadithin. Është hadithi profetit sallallahu alajhi wasallam pra. Po së argumentojmë me këtë hadith, me çfarë do argumentojmë? Po jo, se i djega ti, sepse nuk do me pranu si hadith, edhe thot, a e keni lodhë këtë hadithin. Jo, sa herë që duhet me argumentu me atë hadith, me atë hadith do të argumentojmë. Dhe ti s'ke drejt tallesh, se ndryshe dej prej feje. Dhe argument për këtë është fjala e Allahut të madhuar ku thot, ata arsyetohen duke thënë ne po talleshim, nuk është se kishim seriozisht. Pa nuk ishte seriozisht kjo gjë që ne bërim shaka. Thot Allahu i madhruar, qul billahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastehziun. Thuaj o Muhammed atyre që pretendojnë se talleshin, a me Allahun, a me shenjat e Allahut, a me të dërguarin e Allahut po talleni? Thuaj o Muhammed tash atyre, keni dalë prej feje pasi keni besuar. Subhanallah. Ç'i tha Allahu? Allahu nuk bën tolerime, po dole prej feje, dole thot Allahu. Thot kad kefertum ba'da imanikum, ju keni dalë prej feje pasi patët besuar. Prandaj o vëllezër, qoftë edhe me shaka, mos u tallni me gjërat fesë. Mos u tallni, mos e merrni mundimin. A nuk gjeni diçka tjetër me u tall? Vetëm me gjërat fesë duhet tallemi. Ka boll gjëra të tjera të cilat mund bëjmë shaka me to. Dhe është e lejuar, me gjërat të lejuara. Pse pikërisht me fen? Pse pikërisht me mjekrën? Pse pikërisht me misvakun? Pse pikërisht me gjërat e fesë? Kjo është fe madhështore. Allah i madhuar thot, dhalika wa man yu'azzim sha'air Allah. Kjo është për shkak se ata e madhrojnë ajetet apo i madhrojnë shenjat e Allahut. Kush janë ato? Devotshmit pra. Pa Allahu i ka thënë devotshmit ata që i madhrojnë shenjat e Allahut, nuk i marrin për lojë. Prandaj ti madhrojmë ato. Për gjëra të tjera, të cilat e nxjerrin njeriu prej feje pa e kuptuar, është të gjykuarit me një ligj tjetër përveç ligjit të Allahut. Sot Allah i madhuar, wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. Kushdo që nuk gjykon me ligjin e Allahut, pra me ligjin e Kuranit dhe ligjin e profetit sallallahu alajhi wasallam që ka vendosur, le ta di se ai është jo besimtar. O vëllezër, nëse një person është i lirë të zgjidhë mes ligjit të Allahut dhe mes ligjit të demokracisë apo çdo lloj ligji tjetër përveç ligjit të Allahut, nëse është i lirë po themi, dhe ai zgjedh ligjin tjetër, thotë se ky është më i përshtatshëm për shoqëri, atëherë ky del prej feje. S'ka justifikim. Se ai është i lirë, a nëse është i imponuar, atëherë edhe ai nuk e do me zemër, po thjesht është i imponuar, atëherë ka shkoqitje puna. Ama nëse ai e ka mundsinë me gjyku me ligjin e Allahut dhe thotë po jo, se gjykoj me ligj tjetër më mirë sepse është më i përshtatshme, ky person ka dalë prej feje. Person ka dalë prej feje. Pra ne duhet kemi kujdes. Duhet kemi kujdes dhe mos bëjmë lojra me fen Allahut te bareke ve taala. O vëllezërit e mi, o vëllezërit e mi të nderuar, prej gjërave që të nxjerrin prej fesë është edhe lënia e namazit me krenerësi, me mendimallësi. Pra e lë namazin, thua për shembull, a mos si e falë si se falë njësoj është, del prej feje. Kurse të thush për shembull, Zoti na falt, gabimtari jemi, nga përtatësia, pra e lë namazin nga përtatësia, atëherë ka shkoqitje puna. Pra e lë nga përtatësia, por nuk e mohon si obligim dhe nuk e nënverson, atëherë dihet se ti je musliman, dashur Allahu po je gjunaqtar i madh. Ama nëse thua, hajt mos si u falë si su falë, hajt po shash namazi, ke dal prej feje dhe nëse pretendon se je muslimani më i mirë në botë, duke dëshmuar shahadet apo duke agjëruar për çdo gjë. Nëse ti e mohon këtë shtyllë të Islamit, ke dal prej feje, Allahu na ruaj. Prej gjërave që të nxjerrin prej feje pa e kuptuar dhe dynjaja pa vazhdojnë të ta quajnë vetëm musliman, është edhe shkuarja në fallxhor. Disa shkojnë në fallxhor o vëllezër dhe i besojnë atyre, thot profeti Islam, kushdo që shkon ke fallxhori dhe i beson fjalëve të tij, i ka mohuar fjalëve të mia që më kanë zbritur mua, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Prandaj nëse ti shkon ke fallxhori dhe i beson në fjalët që thot ai, dije se ke dalë prej feje. Jo po un falem o vëlla. Jo po un agjëroj, jo po un dëshmoj shahadet. Jo, po të ke dalë prej feje, ke bën një diçka që e prish Islamin. Prandaj duhet kemi kujdes o vëllezër. Këto janë disa gjëra që janë më kryesore. Këto janë disa gjëra që janë më kryesore. Pastaj ka edhe gjëra tjera, por ne inshallah nuk do të zgjerohemi këtë hutbe, por këto duhet i marrim mend. Pra e para shirku i dhujtaria, që të duhet ta harrojmë asnjëherë.
E dyta ishte tallja me fen islame. Mos më tall me asnjë shenjë të Allahut te bareke ve teala. Përdesa është prej fes, mos u tall. Lere, nëse të vjen mendje me thënë një shaka me gjërat e fes, direkt ndal, o vëlla, se mos dal prej feja, Allahu na fal. Përfundon në xhenem. Allahu na rujt. Pastaj, nëse je, domethënë i lirë të zgjedhësh mes gjykimit të Allahut dhe mes gjykimit të njerëzve, atë duhet zgjedhësh gjykimin e Allahut te bareke ve teala. Dhe edhe pse mund të jesh i detyruar ta zgjedhësh gjykimin e tjetër përveç gjykimit të Allahut, paktën zemrën tënde mos e beso si është ky është më i përshtatshëm. Jo. Besoje se ligji i Allahut është më i miri, por s'kemi çfarë bëjmë, është e detyrueshme. Në këtë rast, inshallah me lenin Allahut justifikosh, por në zemër po të kesh dashuri për ligjin tjetër përveç ligjit të Allahut, atëherë Allahu na rrit këtë prej fe. Po ashtu nëse namazin ti e neglizhon në atë mënyrë që thua ajt mos ju fali, s'u fali njësoj është, s'ka ndonjë problem. Atëherë ke dal prej fe, Allahu na rrit. Po ashtu me shku edhe në fallxhor. Pra këto ishin disa pika të cilat të nxjerrin prej feje. Prandaj o vëllezër, të kemi kujdes. Të kemi kujdes me imanin ton. Vallahi të kemi kujdes me imanin ton. Dhe e fundit, që do e përfundoj se është shumë kjo, është dashuria apo miqësia me dikën që është jo musliman. Qofti krishter apo çifut apo çfarëdo qoftë, apo ateist. Në momentin që ti jemi i son, shpreh dashuri të madhe ndaj tij, dashuri, atëherë ti ke dalë prej feje. Thot Allahu, kushdo që i miqson ata, ai është prej tyre. Pra miqësim me zemër, ta miqësosh tjetrin. Jo, ti duhet ta urresh shpirtin e Allahut, sepse ai po i bën shirk Allahut. Atë e urren Allahu, edhe ti duhet ta urresh. Nuk po themi mos bashkëjetosh me një krishter apo me një çifut, mos keq kuptohemi. Bashkëjeto, sillu mirë me të, se Allahu kështu na ka këshilluar. Allahu thot, nuk ju urdhron Allahu ose nuk ju ndalon më saktë që ju të silleni mirë me të krishterët apo çifut apo me këtë qoftë. Përdesa ata nuk ju sulmojnë. Silluni mirë me ta. Ama sjellja e mirë nuk do të thotë që ti dashurohesh me ta, ti duash ata. Jo. Kjo nuk lejohet dhe prej feje. Allahu na ruaj. Sot e kemi gjuna, më gjuna sa ata robërt Allahut. Janë robërt Allahut, s'po e marrin kush. Ama ata nuk janë njerëz për t'i dashur. Nuk kanë njerëz për të shpër dashuri. Allah më dhurohet, ai di çfarë thot për çifutët dhe krishterët? Thot, nuk do të kënaqen për ju çifutët dhe të krishterët derisa ju ta pasoni fenë e tyre. Ai kuptove? Po ta thot Allahu këtë, jo ti. Ama gjuna sa ata po na buzëqeshin, ata thonë se ju dum shumë neve juve muslimanë. Jo, ata gënjejnë. Sa Allahu thot çfarë bëshefin ata në zemrat e tyre është më e rëndë akoma. Prandaj o vëllezër, të çifutët apo të krishterët apo kur të qoftë për njerëzve jo besimtar, nuk do të na duan neve pa e pasu fenë e tyre qorazi dhe duke dash fenë e tyre. Prandaj kemi kujdes o vëllezër. Ne duhet të shprehim harmoni, kemi të buzëqeshur me ta, okay, ama jo ti duam ata, sepse do dalim prej feja. Allahu na rujt, Allahu na udhëzoft, Allahu na drejtoft, elus Allahu na madhruar ti bëj të dobishme me këto që than. Aqulu ma tastami'un astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.